Në rrugëte. Neve kemi marrë me marrëveshje, kemi marrë nusen, kemi bërë, ka bërë fëminë, që është ky ligj? Tash i nxori ky ligj që doli ore, ne po bëjmë që në kohën e Enverit. Që është ky ligj? Hajde se ka marrë rrugëve, a ja ku e ka nusen, ja ku e ka fëminë. Një grua plak t'i mbaj unë me të ngrënë e me të pirë. Që është ky qeveri që më shkatrovi familjen e nipit? E kam nipun se kam. Apo e ka gjetu pa njëri fukara që është që punon të ditë e natë. Që është kjo? Që është kjo prishje kurore kështu, këto i prishin njerëzit fare. Jo, Që të ndërtojnë ato Lerja fëmijë, po. çupkën atje, lerja atje në gjykatë, le ta rritë Jo, se këto janë të mësuara, që i morën Po një. u dënua ai, pastaj u shkatrua shtëpia. Po qa, po shkatrohet, jo shkatrohet Shkatrohet, familja. po, Lerja atje. Qa ligj është ky, mo, qa ligj është? Lerja çupkën e le Ligji ta. ky i taktilit që Le ta shkatrovi marrë, familjen, o. qeveria tani. Që mori një fëmijë pa fajshme. Tani qeveria tani. Pa fajshme e ka marrë, pa fajshme. Çfarë ka për dojnë krim? Ka vrarë, kë ka vrarë? Kë? As ka vrarë, as ka thirrë. Ja ku e ka nusen, në shtëpi e mbaj unë grua plak. Çfarë qeveria, çfarë të prishin familjen, kot? Qa është kjo? Këto sa të ndërtojnë në familje, ata të bëjnë të shikojnë ato që po bëjnë maskara, që s'po i mbarin. Çfarë ka bërë, ka vrarë ai nipçja, ka therur, apo se ka nusen në shtëpi me gjithë fëmijët? Çfarë bëjnë? Turp të kenë, a këta duan të prishin familjen? Po ne kështu kemi traditë ne. Po traditën e të të fëmijët që kemi martuar unë, që kam marrë fëmijët. Kam 4 nuse në shtëpi, nga 13, nga 12. Qa është ky ligj tashi? 5 minuta e pa çupkën djali edhe e morë. Çfarë ka bërë ajo? Edhe më gënjye. Një të ta bëjmë, tha, një ballafiqim, tha. Turp të kem, pas që shkatrojnë fëmijë, po më shkatrojnë. Ku i ngrani, ku i pa ngrani ai fëmijë, kush erdhi e pyet? Një grua plaku me 120.000 leka të mbaj pensionin, të mbaj djalin apo nusin apo fëmin. Apo vinë e shikojnë japin ndihmë. Që është ky maskarallëk që bëjnë? Turp të kenë. Të marrin ato që vrasin, që therin, jo këtë djalkën që marrin. E morën pa drejtësi fare. Sa të ndritojnë në familje, po shkatrojnë një fëmijë. Apo s'ka nëna, unë e kam rritur atë fëmijë. Ka vdekur e jema. E vdiqa jam, është jetim, ai kë ka pa. Apo kanë gjetur ndonjë që s'kemi ryshfetore. Çfarë bëhet o? Çfarë bëhet?